tamam. Ja, problem. Atër, tamam, si ka qenë problemi? Tu problemi është, kanar, kur kanë fillu në fillim fare, duke pastru në dërtesat, kanar tu i pastru natën. Pa. Kemi shkoti, kemi pyt, qa do bëhet, tu tha, e ka Ministria Mbrojtjes. Pse pastru natën këtu, kur e ka Ministria Mbrojtjes? Pas taj doli dhafja, si do vinë romet. Ne i thamë nuk i panojmë romet tu, se jemi panartë e tokës. Edhe ja tokë, ka qenë tokë buke, nuk ka qenë se ka qenë pëll apo kullot. Edhe ne i kemi bëthi rështetit, nuk i lejojmë. Ne nuk na pyta as njëri. Kemi shku me për letrat e tokës, na kanë kondërdu këtë gjepat. Dhe na kanë thonë, ju sjeni për këtë punë. Dhe nuk... ju pretendoni si jeni panartë tokë, po letrat... Jo pretend, e kemi... Shteti e di shumë mirë, jo, letat nuk na japin. Ne i kam bloku. Nuk na japin letat, nuk na pyet njerëj, nuk na afron njerëj atje. Edhe romet to nuk i panojmë. Ktu nuk vjen as i me nasjaru. Ka ardhi në fillim era avokati i popullit, i thashta, këto tha janë të pabanush, po tha rri qeti, tha se nuk bën gjë. Pastaj erdhi ky ksera. As nuk na pyet, as i gjë. Ksera i mori tokët e veta në Greqi. Edhe do me mërë të mija për Shqipëri. Oshte pa drejtu. Ligjë është një për gjithë e gjithë për një. Ne, ashtë të vërtet sepse në momenti ku kanë ardhur romët këtu, keni pas për plasje, madje thuët se banorët këtu kanë ushtruar dhunda i tyre. Kanana kanë provoku, ka qenë edhe policia. Që pun ka policia këtu? Erdi policia para, neve në largonte, romët i afronte. Nuk është drejtjo. Një part të afrot, një part lagot. Nuk është të drejtë. Kjo menimi im, tani, i kemi bo thirë e avokatit, i kemi që firmat e banorve, gjithat pranarve, nuk nga ka këthuja si përgjigje. Tani, ose nga ka këthuj përgjigje në avokatit poptit me gjithë prefektin, ose kryetari komune, se kemi si lolit me colin, atjesi, nuk ka artu me namledhi herë, qal keni, a i doni, a i pranoni, nuk nga njef njëri. Ne jemi këqu. Edhe rrugën e pe na kanë bërë me asfalt, për mashallah, gjithat mirët, ne jemi kur afsha mos o vrafsha. Nuk t'i jep, nuk t'i jep e jo t'a i shoku, ota. Aja do t'morë, për nuk t'i jep.